emrin e Allahut Xhelashanu hua nisim edhe sot mbrëmjen tonë ose takimin tonë me lejen e Zotit, me emrin e Atij çdo punë ka mirësi edhe bekim, e nuk shteron përgjithësia e Allahut Xhelashanu hua nëse diçka niset me emrin e të Madhit Zotit. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin tonë dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët e sinqertë deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Dhe zëtë dashur, neve si që kemi tradit tashmë, gjithë të dejtë kemi nga një tiftuar, special të rëtan për gjamin tonë, në mbyrë që të përfitojmë nga këshillat islamë dhe dobija tjetë edhe ma gjithë përfshirëse, edhe tjetë edhe ma e gjerë dhe më thonë, dhe këshillat përën nga shumë hoxhallare dhe nga shumë teologë të vendit tonë ose të trojeve shqiptare. Alhamdulillah, sot me lejnë Allahu Xhelashan nga ka ndërruar me prezencën e ti në kryetari i Fakultetit Musliman, vllai jon, teologu, domthonë nga Zmendaka, kolegu jon, shoku jon, dhe tema që do të flasim për sot me lejnë Allahu Xhelashan do të jetë ajo për cilën neve kemi më së tepërmi nevojë në veprat tona, në thënjet tona, që ka të bëjë me sinqeritetin. Çdo punë, sado e mirë qoftë, sa do e bukur qoftë, sa do e përsosur qoftë, nëse nuk përsoset sinqeriteti i saj, atëherë ajo punë nuk është e pranuar te Allahu Xhelashanu. Nëse, siç kemi thënë, kjo nuk është nata ime, nata e dejtës, pra nuk është nata e imamit, le ta fillojmë me lejnë Allahu Xhelashanu, pa humbur kohë, Zoti ju nderoftë edhe juve, me fjallën më të bukur, me fjallën Allahu Xhelashanu, ta qelim këtë ligjërat, eftojmë vllajin tonë, imamin e xhamisë së qendrës, pedagogun në Universitetin Beder, Elton Karaj, hafizin Elton Karaj, që të naktoj disa ajete nga Kurani famular.
المؤمن المهيمن العزيز الجبار Lusë më Allah në Gjeleshanu këtë projekt që ka fillu, i cili, dhe më thënë, e keni parë dhe vetë kush ka kalu, është rrethuar dhe sheshin e mazjasë, për bëjë gati që të fillim punime të ditë. Pra personi që më stepër me është marë dhe i kam ndjekë më stepër i të gjonat, edhe neve jo më këtë ja bëmë të ftesi që ta kemi në stesh, është pikrisht dhe jo pra në kryetari Komitetit Musliman të Zvendaga, edhe në bas ligjë rafës mundet, dhe thënë, i bëjmë një kërkesë që na tregoj edhe pak diçka për çështjen e xhamisë madhe, çabohet, që të bëhet, kush është projekti edhe si do të realizohet me lejen e Allahut dhe Xhelaluhu, kemi këtë fat sot, domethënë, përveç ligjëratës që na frikoj. E ftoj pa humbur kohë, Zoti është problemi dhe Zoti nderoj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ما يمن الله تجد مشيرشبت مشيروست مشيربرست E falenderojmë Allahun për gjitha të mirat dhe begatit që na ka dhënë, që po na jep dhe që do të na japë inshallah. Lutemi Allahun që gjitha mirësitë, begatit dhe përshëndetjet e tij, salavatet qofshin mbi profetin Muhammed alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij dhe me të gjithë ndjekësit e tij inshallah deri në ditën e gjykimit. Ashtu siç e falenderojmë Allahun që na bëri të mundur, që na çeli zemrat, që na dha hidajetin, që na mësoi për Islam, që na mësoi që të jemi sot këtu. Ashtu dhe i dhruam dhe lutemi ti që të
gjithë ata të njohur, të afër, por të gjithë besimtarët që ne njohim, Allahu inshallah të çelë zemrat, Allahu inshallah e udhëzoft në Islam, i ndriçoft këtë jetë dhe inshallah do të jetë ndriçuar edhe në botën tjetër. Në radhë parë falenderoj imamin e nderuar të kësaj xhamie dhe të gjithë xhamatit të saj për këtë mundësi, për këtë program të organizuar. E falenderoj vëlla Bilalin, i cili me përkushtim dhe me sinqeritet për cilën do flasim edhe sot, e ka vazhduar dhe inshallah do të vazhdojë punën në këtë xhami dhe lutemi Zotit që mendimin e tij për cilën do flasim edhe sot, se çdo arritje dhe çdo sukses është vetëm prej Allahut. Por ata që bëhen sebeb duhet falendëruar inshallah. Çdo ditë që kaloj të vi duke ushtuar xhamati edhe lumturia dhe begatia në këtë xhami inshallah. Mbështetja më e fortë në këtë botë, por sidomos në punët që kanë të bëjnë me ajretin, mbështetja më e fortë, suksesi më i shpejtë, edhe ajo që të çon në fitimin e kënaqësisë së Allahut është sinqeriteti. Vetëm në punët që ka sinqeritet, besimtari mund të përfitojë prej saj në këtë botë dhe botën tjetër. Vetëm aty ku sinqeriteti mbizotron në jetën tonë dhe në sjelljet tona, vetëm me anë të atyre punëve inshallah mund të fitohet kënaqësia e tij, edhe kur fitohet kënaqësia e Allahut, përfitohet xheneti, e kur fitohet kënaqësia e Allahut, përfitojmë faljen e gjunaheve tona, të cilat janë të shumta. Me anë të sinqeritetit, ne mësojmë se profetët cilët janë shembujt më të mirë, aty ku një njeri mund të arrijë majat e sinqeritetit për fetarët, për profetët, ajo është vetëm pikërisja e tij. Allahu, një nga armët më të fuqishme, një nga veçoritë më të fuqishme që i kanë dhënë profetëve, është sinqeriteti e ikhlas. Dhe kjo, në fakt, është një pikë synim për çdo besimtar dhe besimtare që do të fitojë kënaqësinë e Allahut, që me anë të këtij sinqeriteti, inshallah, të shohë se si Allahu do ja lumturojë dhe do ja çojë rrugën e suksesit në këtë botë dhe në botën tjetër. Mungesa e sinqeritetit çon në humbje dhe çon fatkeqësisht në humbje çdo punë, çdo adhurim, çdo vepër e cila në fakt njeriu është nisur për ta bërë për të fituar kënaqësinë e Zotit. Por ajo që duhet bëjë një besimtar dhe besimtare është që me besimin Allah, është që duke kërkuar mbështetjen prej tij, inshallah Allahu t'i jap fillimin e sinqeritetit, vazhdimin dhe ruajtjen e saj. Ka shembuj shumë nga jeta e profetit, nga jeta e sahabëve, nga jeta dhe nga jeta e dietarëve për rëndësinë e sinqeritetit. Ka shembuj se si një vepër e cila nuk ka sinqeritet, ata hoqën, heqin dorë më një herë dhe presin derisa të vijë momenti që çdo punë të bëhet për hir të Allahut. Pika e parë, hapi i parë i sinqeritetit është që në çdo punë, në çdo vepër të kërkohet ridhau Allahut, kërkohet kënaqësia e Allahut. Në çdo punë ku nuk kërkohet kënaqësia e Allahut, ta dim se në atë punë nuk kemi shans, nuk kemi mundësi që të gjejmë dhe të arrijmë sinqeritetin e shumë kërkuar. Allahu i madhëshëm në Kur'anin e Kerim na thot: "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqq fa'bud Allaha mukhlishan lahu ad-din." Me të vërtetë, ne e kemi zbritur Kur'anin, e kemi zbritur librin me të gjitha të vërtetat e tij, librin që është hak dhe i vërtetë, dhe adhuroje Allahun vetëm pse me devotshmëri dhe vetëm pse me sinqeritet. Ky është urdhri që është bërë profetit Muhammed alayhisalatu wassalam, ky është urdhri që është bërë të gjithë profetëve të tjerë dhe ky është urdhri që vjen edhe tek ne sot, që pretendojmë dhe mundohemi që të jemi inshallah prej umetit Muhammed dhe prej ndjekësve të tij inshallah. Shembulli i punës pas sinqeritet, shembulli i veprave pas sinqeritet, i ngjan atij personi që i mbush xhepat me gur dhe shkon në pazar. Nga jashtë njerëzit thonë sa i pasur që ai person. Nga jashtë njerëzit thonë sa shumë do të blejë në pazar ai person. Po në fakt në realitet ai nuk blen dot asgjë, nuk do të blejë për asgjë. E njëjta gjë vlen edhe për besimtarin që do të shkojë në botën tjetër me shumë vepra, por që i ka pas sinqeritet. Nga jashtë njerëzit do të mendojnë se ai njeriu është i xhenetit, është i fituar etj etj. Nga jashtë njerëzit do të mendojnë se ky person inshallah me anë të vetë,
me anë të veprave që ka bërë në këtë botë të plejë gjenetit, por në fakt, beqenëse mungon sinceriteti, ikhlasi, atëherë ai nuk do të plejë asgjë për të. Kemi një hadith, i cili atë rejshë me mendjen të gjithë, ne si besimtarë, ku thuhet se halak an-nas illa al-alim. U shkatruan gjithë njerëzit, humën gjithë njerëzit përveç atyre që ishin dietar, që dishin fen. Wa halak al-alimun illa al-aminun. Dhe u shkatruan gjithë ata që dinin fen, që kishin informacion rreth fesë, përveç atyre që bëshin vepra dhe që e praktikonin atë që dinin. Wa halak al-aminun illa al-mukhlisun. Dhe u shkatruan ata që bënin vepra që e praktikonin atë që dinin, përveç atyre që ishin të sinqert. Dhe në fakt, gjitha të sinqert janë në një rrezik madh. Rrezikun që këtë sinqeritet për ta humb nga momenti në moment. Në qoftë se gjithë ibadetet, në qoftë se gjithë feja do të ngjatë një trupi, shpirti i këtij trupi do të ishte ikhlasi, do të ishte sinqeriteti. A ka jetë një trup pa shpirt? Ashtu dhe veprat dhe jeta fetare nuk ka asnjë lloj vlere, nuk ka jetë pa patur sinqeritetin. Njëherë Hazreti Ömeri pa një person i cili po falej me shpejtësi, ku e kryente adhurimin me shpejtësi dhe jo duke u përkushtuar siç duhet. Pasi mbaroi namazin, tha përsërit edhe një herë, tha, sepse e falej shumë shpejt. E falej edhe një herë namazin, kuptohet më ngadalë, më me qetësi, e mbaroi namazin, tha Hazreti Ömeri e pyeti: "Ha? Si do duk? Nga cili namaz përfitova më shumë? Cili namaz më duk më i bukur, i pari apo i dytë?" Ai tha: "I pari më duk më i mirë. Nga i pari përfitova më shumë, sepse të pari e fana për hir të Allahut. Kurse të dytë e fana me kujdes, sepse pse ti." Kjo është shumë e rëndësishme. Që çdo vepër, qoftë edhe sa një grimc, qoftë ajo, tjetë vetëm për hir të Allahut. Kemi një hadith nga Resulullahi s.a.s. ku thotë: Njeriu mund ta fitoj xhenetin dhe kënaqësinë e Allahut edhe me pak vepra, për sa kohë që ato vepra janë të sinqerta. Është një vijë e hollë që ndan sinqeritetin dhe nga dyftyrësia, nga riaja. Por është e rëndësishme që të kemi kujdes, sepse shejtani afrohet tek ai djatha. Një dietar i thon zënësve të vet: "Kërkoni sinqeritetin vepra. Mos i bëni veprat pa sinqeritet." Dhe ditën vazhdim, pa që një nga dhënësit mungonte, dhe pyeti: "Ku është filani?" Dhe thirrën dhe i tha: "Po ku je? Pse s'vjen më në mësime? Pse s'vjen më në ligjërat? Pse s'vjen më në xhami?" Dhe i tha: "Po ti na the që kërkoni sinqeritetin." Edhe unë parë zemrën time që si ishte sinqert, edhe na shfaq. Këtu shejtani fiton. Dy forma shejtani afrohet nga gjithë anët, nga e majtë, nga e djathtë, nga para dhe nga mbrapa. Në fillim, kur je i ri, kur sjell fe, të afrohet duke shtyt drejt keqes. Të afrohet duke çuar tek gjuna. Më vonë, pasi filloi të bëhesh praktikant, të afrohet në forma tjera. E shef që ty në lokal me pi alkool nuk çon dot më. Me lozë piqos nuk çon dot më. Në haram nuk futot më, dhe rrët futet aty ku është dhe që është dhe shumë profesionist. Duke të thënë që sa bukur falesh, sa mirë falesh ti, e sa i dobë dhe shë i tjetë. Ti e ke të fitu që ne. Në qovë se i besimtari fort, dhe në qovë se nuk në kundë shprej kësajt, ka dhe fort tjetë. Edhe të thotë, bo sa keq falesh ti, sa kur të falesh këshu, më mirë mësë falë farë. Por ne duhet tim diqka, që në veprat të farsë, të komplikimet, inshallah, rijaja, dyftyrësia, hipokrizia, nuk përzihet. Dhe me qdo kusht, farzi e obligimit duhet kryer. Me apo pa ihlas. Ajo që na tokon është që ta kërkojmë ihlasin. Dhe dietari mësuesi atë i tha nxënësit: "Unë ju thash që ta kërkoni ihlasin, nuk thash që ti braktisni punën që keni pa ihlas." Të dashur,
vlezër dhe motra. Në qovë se duha të tim, se a kemi sinceritet apo jo, mjaftojmë të masim disa gjëra. Zakonisht, çdo njeri kur e kritikon, kur e shan, kur nuk e vlerëson, a i person mërzitet. Në qovë se thu, Hasani, zbën e zile, a i asë në punë nuk ka vlerë, asë shpinë nuk e ka të hajrit, nuk u vlenë për asë. Çdo person mërzitet. Dhe të ndjesh këtë përziti, deri këtu nuk ka asë që jashtë normalës, është normalë. Por matës i sinceritetit nuk është tu. Matës i sinceritetit është ku njerëzit vlerësojnë. Në qovë se njerëzit të dojnë vlerësojnë. Në qovë se njerëzit të dojnë të duar të rokasin, sa i mirë e ti, sa i mirë të filani. Në qovë se ti nuk të dridhet zemra nga kjo. Dhe në qovë se ti nuk gëzohesh dhe nuk krenohesh për të nuk bëhesh me ndimat, atëherë dije se je i sinqert. Dije se je në rrugën e duhur. E në qovë se mërzitesh, qovë se mërzitesh, se është dhe i tjetër. Qovë se mërzitesh ku njerëzit nuk të dorë të rokasi për punë që bëmë, atëherë të regoj që nuk jemi sinqert. Sinqeriteti në gjanë një site dhe gjithë punët do kalën në të. A ka vlerë një punë që e bëmë për hirtë Allahot, po që nuk do të vlejë në botën tjetër? Ashtu, në thotë Zotin gjithësis në një hadith kutsi. Allahu është aji që është më largë për ta kris, më largë të bërit shokë. Dhe kush i bënë Allahot shokë në veprat e veta, Allahu do të braktisë atë me shokën e vetë. A i ke bërë veprat për hirtë njerëzve, me njerëzit do të ishë, për njerëzit nuk vlejë në botën tjetër. Njerëzit nuk do të një pojnë në botën tjetër. Kemi një ajet i cilë është shumë, si qdo ajet tjetër, është një ajet që ka një mënyrë tjerë zakonqën, se përse ne e përjetojnë një thonë atër. Ko Allah i matë mushëm thotë, fe i dhe rakim ku filë fulk, i dhe arru Allah e muhlisin. Dhe ku njerëzit të jenë në anije, dhe i vjen një vështirësi, ata i lutën Allahut me sinqeritet, o Allah, ma shpëto nga kjo vështirësi që kemi. Dhe në një ajet tjetër, në fillim bëhet një përshkrim para kësaj, ku i thuhet, dhe kur njerëzit janë në një udhtim me anije, dhe ndjejnë erën e freskët, dhe shijojnë udhtimin që po bëjnë, pra në kulmin e mirësive që po ndjenë, atëherë, kur fillon që po tronditet, i lutët Allahut me sinqeritet. Dhe kur ai e nxjerr në breg, kur ai e shpëton, jo vetëm që haron borxhin që i ka Zotit, po ka raste që i bën shokë ti, ka raste edhe që haron fare dhe mësëllohet për e tyre që janë besimtarë. Ne, jo të gjithë do kemi shansën të jemi në anije. Ka prej nesh që janë në anije, që jipin, ka prej tyre që sipin. Pa jeti, çdo jet, duhet kuptuar dhe për jetën tonë të përditshme. Ka momente në jetën tonë, kur punët në ecën vajë, kur suksesi është një pas njëshëm. Borxhet dahen, pasuria shtohet, fëmijë suksesshëm, feja fej, familje familje, deri këtu jemi mbrëmë. Normalisht, një person i sinqert, një person që e ka sinqert sinqeritetin në zemrën e vet, duhet të falenderojë Zotin pa pushim për çdo të mirë që ka. Sepse ne jemi mysliman, dhe një mysliman beson se çdo e mirë vjen prej Allahut, çdo punë e mirë vjen prej Tij dhe çdo e keqe vjen prej nefsit tonë. Ne si njerëz jemi aq të pafuqishëm saqë edhe ushqimi që ha, në ushqimin që ha, puna jonë që bëm është vetëm që të mendojmë për ngrënë, ose si ngrihet dora, ose si përtypet ushqimin, ose që ndodhur me ushqimin pas gojës, ne nuk bëjmë dhe s'kemi ndorë asë që. Atëherë, si pas kemi ndorë ne në sukseset e kësaj bote, si pas kemi ndorë ne për të udhëzuar apo jo, si pas kemi ndorë ne që ka njerëz që s'janë kusot, që s'falen asë njëherë, po që janë më të zhuar se ne, po që janë më të bukur se ne, po që janë më të fortë se ne. Pra është Allahu ai që na jep këto të mira dhe begati, dhe për këtë duhet falendëruar. Çfarë po thonim? Po thonim që ka momente në jetë ku njeriu i ka sukseset të një pas njëshme. Nuk ka asnjë dështim. Normalisht, një besimtar duhet të dyshojë, nëse nuk i vjen asnjëherë një mesazh.
se ka raste kur sprovat janë mesazhe për besimtarët që i kujton. Kujdes, se kjo botë nuk është qëllimi, qëllimi është bota tjetër. Kjo botë është ara për të mbjellur punët dhe për të fituar në botën tjetër. Kujdes, mos u bëj si Jemi Safiri që shkon tek i Zoti shtëpis dhe rri e mbret mendjen gjatë 2 orëve që qëndron. Asa e bukur që e ka televizori, sa të bukur që e ka divanit, të kem të marrë këtë apo të kem marrë këtë. Nuk ka misafir që kur shkon te i Zoti shtëpis mendon se si të marrë gjërat e shtëpis janë vetë. Sepse e di që do ikë. E po dhe ne jemi misafir në këtë botë. Mos të harxojmë kohën e qëndrimit atë 2 orë, mos të harxojmë duke patur mendjen që çfarë marrim me vete, se në fakt nuk do të marrim asgjë. Ne që ka fjala, Sultan Sulejmani, me qenë se edhe njifet më shumë nga shqiptarët, për shkak të reklamive më ndryshme, ka një fjala, ka një amanet, ku i thotë, kur të vdes, thotë, që nazën time, ma lini një dorë, jashtë rakipolit, që të shofi njerëzit që edhe sultani, normalisht me i pasur nër njerëzit, shkoj me duar poshë. Dhe çdo person me duar poshtë shkon. Kjo është mirësia dhe natyrshmëria e Islamit, që edhe në vdekje, edhe në ceremoninë e vdekjes ka një mesazh madhështor, ku thuhet që gjithë një lloj kemi ardhur prej Zotit dhe gjithë një lloj do të ikim atje. Mbaruan gjithë ato planet, mbaruan gjithë peripecitë, mbaruan gjithë ato le të themi punët për të bërë dikush në jetë, vjen vdekja dhe pranohet gjë. Aty ngjen me sinqeritet, në fakt aty ngjen vetëm me punët e sinqerta. Pra, nuk duhet ta kujtojmë Allahun vetëm atëherë kur na fillon vështirësia, por duhet ta kujtojmë atë gjithmonë gjatë gjithë jetës sonë. Dashur vëllezër dhe motra, një nga pengesat më të mëdha që njeriu të jetë i sinqert dhe që të ruaj sinqeritetin është uni, egoja, nefsi. Çfarë është uni? Uni është thush, ti thush gjithë fjalit duke përdor fjalën unë. Si për shembull, unë jam musliman. Unë kam punu, kam shtëpi të mirë. Unë e kam edukuar çunin dhe shkoja harrit. Unë kështu, unë ashtu, unë kështu, unë ashtu. Qovë se fillo fjalit me unë, dije se i ke shumëzuar gjitha veprat me zero. Sprova e dytë, fjala ne jemi punëtorë, ne e kemi arritur suksesin, ne ishim ne parë si Islami këtu ku është, qoftë këtë xhami, qoftë të gjitha xhamit të tjera. Edhe me ne jemi tumë. Fjalia që merë vlerë, fjalia që nga bëndë gjithëve të fituar, është fjalia që fillon me aji. Qoftë se fjalia fillon me aji, a dhere me lejën e Zotit, punët tonë nuk shkën tonë. Qëfar të thotë? Êshtë Allahu aji që në japë zemë. Êshtë Allahu aji që më këllën të mirësi dhe begatinë e këtë. Êshtë Allahu aji që më dëshënezin që punësoj që të punët dhe të kemë shpi. Êshtë Allahu aji që më edukoj fëminë. Êshtë Allahu aji që e qenë zemë njërës dhe që më kushët gjamija është të ditë. Imami do të falemdoj. Do themi që puna imami, puna e hoqës, puna hoqëllarëve është sërë zëpërnisht e madhë dhe Allah e është të lefë. Po kur vjen puna për të folë për vetën tonë, njeriu, gjithë suksesin duhet të jaqoj Allah. Gjithë suksesin, Allah. Në qovë se jaqon suksesin Allahut, atëre jesin qërë. Në qovë se merë për vete, në qovë se thunë unë, atëre dije që s'ke posë e qovë. Do flasin për gjamin e madhë. Unë, gjamin, që e këtë zero, ne rratë zero, Allah. A i është e që i hapë zemra, që i hapë punë dhe të tjerë tjerë. E rëndësishme është që për një besimtar, që të ruaj dhe të fitoj si që i zetin, duhet tjetë prokurori i nefsit dhe avokati të tjerë. Nuk kemi në asë një hadith, në asë një ajet, që thuhet që besimtari, hum, po të mendoj mirë për vlajnë e vetë. Nuk thuhet, nuk dim në një që thuhet që ka ndonjë humbje, në qovë se ti mendon mirë për vllajt tatë.
ose në qovë se ti e qovë suksesin, vlajt tatë, përkundrazën. Qovë se mërë për vete, dim që kemi vëqa gjunatë. Dhe është fatkesi që të haqësh një jetë në punë, dhe themi me fjarën tonë me punë fejë, një jetë në adhurim, një jetë në vepra, të ngresh gjami, të veshësh jetim, përgëdherësh bonjakët, dhe t'i shumëzosh me zero, në qovë se i di prej vetës. Në qovë se i di prej vetës, në qitha të punë i shumëzon me zero. Dashur, vlezër dhe motër. Shembulli më i mirë në sinqeritet, në modesti, në ihlas, në përkushtim, ashtu siç është çdo shembull tjetër, ashtu siç është çdo fush tjetër, është krenaria e njerëzimit, njeriu më i mirë që ka ardhur dhe që do të vijë ndonjëherë rrugën tokësor, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam. Sinqeritetin, mirësinë dhe nivelin e profetëve dhe profeti Muhammed e shef qofë se ka a.s. e shef qofë se ka zigzage, hasha për jo njetën e vetë. Për ndajnë të mëdhenjë profetët, se e shef që si ditën që njësi profetësit, që është pa profetësia, e deri në ditën që ka ndër njetë, nuk ka pas në e ndryshim vizën e tërë. Të njëjtë kanë qenë kërë ishin dëshpërim, të njëjtë kanë qenë kërë të bua, të njëjtë kanë qenë kërë i dhërua, dhe të njëjtë kanë qenë kërë Allahu i dhe sukses. A u largu nga Mega, nga veti bekuar, nga vend lindja, a ka që më të keqe se njëri u të largohet nga vend lindja, të dëbohet, a u torturua me vitën tëra? Qëfar të bëhet një njëri normal, po të rikëthej si vitimtar në vendin që u dëbohet? Do ishte egoist, do me ndonë të, ha, herë, u këtheu. Po shofim se si u këtheje në Mekë, si që një uës, pa luftë, pa urejtë, se në zemër e ti nuk ka vend urejtë, në zemër e ti nuk ka vend hakmarë, në zemër e ti nuk ishte vend, dhe themi cmira dhe inati për tjërët. Në transmetohet se kur është fut në Mekë me mira besimtarë, si që qiruës i Mekës, e kishte përkullur aq shumë kokën, sa që gati prekte Samarit e kafshës që kishte hipë. Jo krye vritës, zotaruaj se nuk kishte krye vritës. Jo me një madhë, se nuk kishte jetin, por me modestinë më të madhë, të mundshme. Me kokë të përullur edhe të sukses. Me kokë për ullur edhe në humbje, sepse sprovat janë prej Allahut, mirësit janë prej Allahut, dërsa të këqijat, dështimet janë shkak i nefsit tonë. Dashur, vlezër dhe motra, shpëtimi dhe suksesi është një ihlas në sinqeritet. Dhe sinqeriteti është edhe në punë, edhe në vepra, është në dashuri dhe në urejtë. Në qovë se të dashurin dhe urejtën e kemi për hirtë Allahot, atëherë e këtë e kemi të sinqertë. Dhe dashuria më e sinqertë, e cila nuk të mbejt, nuk shite dhe nuk bjetë mas gjë, që kemi shembu, është dashuria që ka nëna për fëmijë. Jepi qëfar duha është nënës, nuk e këmbet në dashurin që ka për të mas gjë. E një të dashurin do t'jetë dhe jone për Allahot, dhe një të përpushtin du t'kemi dhe ne për veprat Allahot. Në qovë se veprat tona të tërgunden prej përras, mund do këtë në tërgjës të që se mund do kemë jetë përsa tjetë jetë e njerëzë. Po në gjë mund, shëjtani dhënë të rëvartë. Hiq dorë të prerë dhe pëmës, dhe onë, qdo të ditë, qdo më gjesë, do të lejë një flori, po është jastikur. Që të duhet ty, a o dhërojë njerëzë të pëmë, u bindë të rëvartë, dhe zotë në rojë, është sprove madhe legu, është sprove madhe fama, pozita, dhe shumë njerës kume për esajnë. Edhe u këtë në shpiju, u zqyut nesme, e gjendë i florirë. U këzu, vërdoj punër. Ditë të dytë, shef poqës t'ikut. S'kishtë me parë. U nisë me i natë, për prerë pra pëmër, dhe gjatë rrugës, prapë i të në shëjtanë. Prapë ka ca fytën,
këtë radhe vendosë shejtani në tokë, e mund. Edhe i thotë, ditë në parë, thotë, si kur qitë shejtani dhe qitë botës, kishin bashku, nuk të mund që të dotë, sepse e kishin me sinceritet unë. Dhe sa ditë në dytë, nga që e kishin prej natët, nga që e kishin prej paras, humbe çdo gjë që mund të humbë një person. Por këtë arsye, njeriu çdo gjë do ta bëjë për hir të Allahut, edhe dashurinë, edhe urrejtjen. E do filanin, nëse e do duaj për hir të Allahut, dhe nëse nuk e do, prapë mos e do për hir të Allahut. Jo sepse të shpreh interes, jo sepse të vjen nat, etj. Pak më vonë, pak më poshtë, do të flasim në lidhje me principet se si duhet ruajtur dhe se si fitohet sinqeriteti. Për dashur vëllezër dhe motra, nuk duhet harrojmë diçka që është shumë e rëndësishme për sinqeritetin, për një besimtar. Në qoftë se Allahu është i kënaqur, sikur e gjithë bota bashkë të jetërohet, nuk ka asnjë lloj rëndësie. E në qoftë se në punën që bën, Allahu jetërohet, sikur e gjithë bota bashkë të duar trokas, si kur e gjithë bota bashkë të thotë bravo, bravo, atëherë kjo nuk ka asë ndojë, asë ndojë mjerë. Unë e di që në qenëse në Shqipëri feja është pra 15-ës, ka për atyre besimtarëve dhe vëllezërve ose motrave, që në fillim kam patur një jetë pak më luhatshme, më me gjunaje dhe pas të jam futur në fejë. Ka për atyre që kritikohen shumë, si të mos këtë gjenë lagje dhe thonë, Hasani, di unë kush ka gjenë e, s'ka mund si tjetë me ferë. Njëtën gjë, bën një person dhe shkon të hoqa i vetë. Dhe i thotë, o hoq, o djetarë, o prijës, njerëzit më thonë, filani është i keqë, filani është shumë, filani është. Dhe unë përzitëm shumë. Edhe i thotë, në qopë se njerëzit të tim më të keqë se që je, nuk e humë që. Problemi është kur njerëzit të di më i mirë se që. Pra, në qovë se njerëzit ne me jashtë në shohet si të mirë dhe ne vetë jemi këqë, kjo është problem. Sepse unë botë të tjetër. Po në qovë se njerëzit do në shohet si më të këqë, po në fakt jemi më të mirë, atëherë të rëgose jemi në rrugën e du. Rëndësishme është të jemi më të mirë se që na din njerëzit. Më të mirë se që na konsiderojmë njerëzit. Dashur, vlezër dhe motër. Një nga treguesit më të mirë sinqeritetit, që është e prekshme, është në shpirtin e vlazërisë. Nga dietarët është konsideruar se majaja e vlazërisë, që një vlazëri të zë rënjë dhe tjetoj gjatë, majaja e vlazërisë është sinqeritetit. Dhe duke ju thënë, katër principe të ruajtjes sinqeritetit, inshallah, do të mbyllim këtë ligjëratë. Principi i parë. Pra, katër principe që një besimtar dhe besimtare, katër rrugë të shkurtra, që po të kemi parasysh, inshallah, do të fitojmë sinqeritetin. E para, në punët tona duhet të ketë bazë dhe duhet kërkuar kënaqësia e Allahut. Vigjdani, ndërgjegja, është matësi me i mirë nëse punët tonë janë për kënaqësinë Allahut, apo jo. Në qovë se falës që të shovën që të shovën tjere që falë është mirë, e ndjenë se pra jodë. Në qovë se e ke për hirtë Allahut, principin e parë, si qëritetit e ke fitu. Në qovë se e për zekjarët e për hirtë Allahut, principin e parë e ke fitu. Në qovë se vishesh bukur mirë për hirtë Allahut, e ke fitu principin e parë. Në qovë se ndimon fejnë për hirtë Allahut dhe ke fitu. Në qovë se për dhe që të tjetër, dije se në ratë pare të ndërgjegja jo të zemra dhe që është përëndësishme e dije që shëfë që të gjithë të Zotë i Gjithësisë. Principi dytë që ndërton dhe vlazërin, shpitën vlazërisë, por që ndërton dhe sinqeritetin shumë i klasë. Nuk duhen kritikuar vlezërit dhe motrat, sidomos ata që janë shembull për shpërndarjen e Islamit. Sidomos ata që din dy tre fjalë dhe e shpjegojnë këtë vlezërve dhe motrave të tjera.
Pse? Sepse Dora nuk e kritikon Dora tjetër. Dora nuk e kritikon gojën të hundën, sepse janë të një trupi. Vlezet dhe motrat në themi që janë kelbunjerën marsus, si një ndërtese fort. Shembulli i vlazërisë është kur vlezet dhe motrat nuk e kritikojnë njëri tjetrin. Nuk e kritikojnë që të nxjerrin dufin e vet. Nuk e kritikojnë se janë të dobët. Nuk e përdorin fare kritikën, sepse kritika në kohë të vështira është dobësuese. E dobëson shpirtin e bisedtarit. Imagjinoni, shkon në punë, i rrethuar nga mira dhe nga qindra gjunafe. Të kritikon dhe i vajë, edhe pak fort si ke, e harxhon me kritikën. Kritikën duhet ta heqim, inshallah. Për vëllezërit dhe motrat, sidomos ata që merren me shpjegimin e fesë. Është mirë që të mos i kritikojmë. Vjen xhami, mos e kritiko, bën kështu apo kështu. Lëre sepse ajo pak fort që ka, lëre ta përdor për hir të Allahut, inshallah. Principi i tretë. E gjithë forca juaj, e gjithë forca jon është në sinqeritet. Është interesant. Njeriu në këtë botë, edhe nëse vrapon pas një kaose të rremë, nëse është i sinqert, ai është i fortë. Ai është, le të themi, sportist. Merret vetëm me sport. Kur është i sinqert, i jep Zoti forcën. Sidomos pastaj kur je në kaosin e Islamit. Po ti je i sinqert, inshallah do të jesh i fortë dhe forcia dhe forca është shumë e rëndësishme për sa përket ruajtjes së sinqeritetit. Principi i katërt është që përsjellit virtytet dhe sukseset e njëri tjetrit duhet të krenohemi si kur të ishin tonët. Në qofë se krenohemi që filani është sinqert, qofë që filani është sukseshëm, që filani ka arritur diçka në jetë si kur të ishin ne, atëherë kjo është tregues i sinqeritetit. Në qofë se kemi cili, thotë që duhet punojmë pak më shumë përsa përket ruajtjes së sinqeritetit. Dashur vëllezër dhe motra, një rrugë e shkurtër dhe e mirë për të ruajtur sinqeritetin është dhe që të mos heqim nga mendja se një ditë do të vdesim. Mos ta shpëpuzim veten nga vdekja. E kundërta e kësaj është që të mendosh sikur do të vdesësh kurrë. Sepse njeriu që e di që do vdesë ditë, nuk i bën veprat për fytyrën e tjerëve, nuk i bën veprat për hir të njerëzve. Duke e mbyllur, do ju flas për tre gjëra që e prishin sinqeritetin. Qoftë sinqeriteti kolektiv, qoftë sinqeriteti personal. Gjëja e parë që e prish sinqeritetin është garimi për pasurinë e kësaj bote. Futesh fe, je i sinqert. Marrëdhënia me njerëzit, je i sinqert. Ku futesh garë me vllajin, kush të futoj më shumë, atëherë humb sinqeritetin. Ku futesh garë me tjetrin, kush të futoj më shumë në këtë botë, humb sinqeritetin. E dyta, është një sprovë e madhe, që njeriu mund t'i kalojë gjitha dhe në fund haset me më të madhe. Dobësia e femrës e kalon njeriu, vjen një moshë, do e kalon. Dobësia e paras, edhe mund mos vjen sy. Ke ai sa më thonë ti atë. Po është një dobësi, është një sprovë, e cila është sprovë shumë e madhe. Ajo është sprova e pozitës. Ajo është sprova e të duar trokiturit. Ajo është sprova e të dukurit. Dhe kjo e prish sinqeritetin. Në qovë se do të dukesh, s'ke si qëtë. Në qovë se do të duhur të rokitesh, nuk ke si qëtë. Ka vëlezër dhe motra që mund të kemë të dhënë për fejnë më shumë se që kemi dhënë e të qëtë bashkë. Po nuk e di asë një. A i është i fitu. Vallahi, inshallah, dhe lejën e Zotit, a i është i fituar sepse është i sinqertë. Bën një punë të vogël, bën që bën e qënë më abetin që të dukesh. Bën që bën e qënë më abetin e ty. Edhe thu, kur e shef një nuk të
Tuar të rëkit njëri thu, isha pare jave, ndihmova një të varfër, ndihmova një jetim, a i sa kisha mundësi, përshysh, bëndë në modestin në fund, bëndë një shprejë, e këte ke përë për të tuar të rëkit. Ajo ka ndodhur që ju ngel hapri, kur nuk ju vlerëson hoxha për një punë që keni bë, ju ka ndodhur, gjithë në ka ndodhur. Nuk të ngel hapri dhe mërzitesh, përse nuk vlerëson robi, për punën që bën për Zotin. Allah, Allah. E bën për Zotin, do të duar të rokas robi. E kemi hum të va. Bërë një punë, të duar të rokitën, shqetësohu për e saj, mos u gëzo. Sepse e ke bërë për Allah. Ai nuk do të duar të rokitën për njërës. Në qovë se të vlerëson Allah, dije se do të vlerësoj për njërës. Po jo duke, jo duke të parë, jo duke të duke. Pra gjëja të që e prish, sinceritetin është mania për të dukur, mania për të duar të rokitur, mania e pozitës, arrinje e pozit të du... njerëzit, duar të rokasit e hungre. T'japë një certifikat me i mirin botës të bëhet qefi, burresh, e hungre. E treta, në fakt, të këtë dyta, është një moment tjetër. Mirë që nuk të duhet të rokasit, nuk vlerësojnë, po është një gjë tjetër. Vlerësojnë Hasanin, vlerësojnë Bilalin, Bilalin e vlerësojnë më shumë se Hasanin, mërzitet Hasanin. Si ka mundësi që atë e vlerësojnë më shumë se onë? Do thotë që si jemi mirë me si qëve tjetër. Dhe e fundit, që e largonë, sinceritetin, që e prish sinceritetin, jam dy gjona, frika dhe ajo që themi gjona e kodit, tafmoja, tamaja. Frika dhe tafmoja e largojnë sinceritetin. Dashur, lezër dhe motër. Me qenë se gjithë kemi për qëllim të fitojmë kënaqësinë e Zotit, si pas dietarve, po të mbysim, kush është gëzimi më i madh? Qoftë se thua është xheneti, normal. Por gëzimi më i madh për njëri është fitimi i kënaqësisë së Allahut. Gëzimi më i madh për njëri është kur Allahu thotë që robi im gjunafet i ketë të falur. Gëzim më të madh se ky nuk ka. Gëzim dhe shpërblim më të madhë se ky nuk ka. E qovë se për të arritur të duhet të bëjmë vepra, e qovë se veprat kanë vlerë në anë sinceritetit, i lutëm e Allahut gjësisë që të mos në lëkundet asë njerë zemra për veprat që bëjmë, dhe qdo gjë të bëjmë për hirtë Allahut. Të marim për hirtë Allahut, të japim për hirtë Allahut, të duam për hirtë Allahut, të urejmë për hirtë Allahut, për që afojmë për hirtë Allahut, të praktisim për hirtë Allahut. Mos të bëjmë asë që duke pritur duar të rokitjen, se me duar të rokitjen nuk fitohet asë që. Allahu është të plefë, gjithë dhe për durimin,